Gjithçka në rregull me burrin, mos me majt fshehtësira. Ja, këtë fjalën s'ban heq, absolut. Po, ma mirë me punu, se me nejtë n'shpi. Vajzat që jena kon na nuk janë ma. Janë t'afta hiq gati, heqin shumë pak. Se unë i shoh vajzat e reja janë shumë, se di, veç kanë qef me dal, s'i intereson për shpi. Tregon çka të bën të lumtur në jetë? Fëmijët, burri, familja, krejt. Se sa kohë je e martuar? Që 20 vjet. 20 vite. 20 vite. Tregon pak a vetë a me mësit a qysh? Ja vetë. Qysh u njoftu, tregon ma. Qysh? Jena njoftu qështu të sebep ma sebepit. Qështu të. Sa mendon që po kanë ditë sotit respekt? Çiftet mes vete, burrat e gratë. Mirë, për tjerë s'e di, për mu mirë shumë. Çka do të, cili është ai sekreti për me majt një lidhje të shëndosh? Mu kanë gjithçka në rregull me burrin, mos me majt fshehtësira, me di gjithçka burri. A duhet mi qëndru pas burrit apo me dalë m'ja kthy fjalën? Jo, m'ja kthy fjalën s'ban heq, absolut. Se ta shumica më tonë kanë marrë gratat. Ja. Janë bo komandanta gratë. Apo ka shka s'ka, ama për neve shumë mirë është. Mos me kanë mirë 20 vjet si shumë kanë bashkë. Cili pëlqen pe ma shumë? Valla, dytë jena mirë. Trego pak për veten në kohën e lirë, çka bën? Kohën e lirë, rri me fëmi, punoj në shpi. A punon i kështu? Po, punoj në Waikiki. Që sa kohë punon? Që 3 muj. Që 3 muj, a ke punu ma herët? Po, kum punu edhe te Lami, kum punu në firma tjera. Po, ma mirë me punu, se me nejtë n'shpi. Për mu është ashtu. Me thonë ke pajtime që shumë, për ato vajza që ma në kratë. Ja, shumë normal, duhesh vetë me kanë e pavarur. A don me i pas drejtat e barabarta? Po, normal, po. A do t'i pasa? Po, normal. Që burrat po thujnë gratë s'mund me hyp në skela. Normal që... Barabarta? Po, amo jo, mirë është. Normal, dytë me punu është shumë mirë edhe arritish diçka ma shumë. Me qenë se je nonë, çfarë mendimi ki për vajzat e reja që buhen nonë mu shumë të re? Valla vajzat e reja pak. Qysh e sheh ti si nonë, syni jot dhe mendimi jot? Si, se di, vajzat shumë nuk është, nuk janë ma sikur qysh jena, qysh jena kon na, nuk janë ma. Qysh e sheh se? Sa janë t'afta me bu nona në moshë? S'janë t'afta, hiq gati, heqin shumë pak. Se unë i shoh vajzat e reja janë shumë, se di, veç kanë qef me dal, s'i intereson për shpi. Po jenë, apo jenë materialiste në ditë sot? Po... Se kështu na ka kartë mirë. Po, qashtu janë. Qashtu janë. E ma herët në atë kohë qysh ka qenë? Atëherë u konë... Kanë guxu nashta s'u konë liria tepër? Atëherë normal, atëherë u konë pak ma ndryshe, jenë konë senet ma... Jenë konë ma të nalta, ma, ma janë tut. E tash jo, tash janë... Janë përzi krejt. Ja, tash krejt. Ja, sot heq. Faleminderit shumë për kohë. Edhe juve ju përshëndes, kalushit mirë to. Gjithçka në rregull me burrin, mos me majt fshehtësira. Ja, këtë fjalën s'ban heq, absolut. Po, ma mirë me punu, se me nejtë n'shpi. Vajzat që jena kon na nuk janë ma. Janë t'afta hiq gati, heqin shumë pak. Se unë i shoh vajzat e reja janë shumë, se di, veç kanë qef me dal, s'i intereson për shpi. Tregon çka të bën të lumtur në jetë? Fëmijët, burri, familja, krejt. Se sa kohë je e martuar? Që 20 vjet. 20 vite. 20 vite. Tregon pak a vetë a me mësit a qysh? Ja vetë. Qysh u njoftu, tregon ma. Qysh? Jena njoftu qështu të sebep ma sebepit. Qështu të. Sa mendon që po kanë ditë sotit respekt? Çiftet mes vete, burrat e gratë. Mirë, për tjerë s'e di, për mu mirë shumë. Çka do të, cili është ai sekreti për me majt një lidhje të shëndosh? Mu kanë gjithçka në rregull me burrin, mos me majt fshehtësira, me di gjithçka burri. A duhet mi qëndru pas burrit apo me dalë m'ja kthy fjalën? Jo, m'ja kthy fjalën s'ban heq, absolut. Se ta shumica më tonë kanë marrë gratat. Ja. Janë bo komandanta gratë. Apo ka shka s'ka, ama për neve shumë mirë është. Mos me kanë mirë 20 vjet si shumë kanë bashkë. Cili pëlqen pe ma shumë? Valla, dytë jena mirë. Trego pak për veten në kohën e lirë, çka bën? Kohën e lirë, rri me fëmi, punoj në shpi. A punon i kështu? Po, punoj në Waikiki. Që sa kohë punon? Që 3 muj. Që 3 muj, a ke punu ma herët? Po, kum punu edhe te Lami, kum punu në firma tjera. Po, ma mirë me punu, se me nejtë n'shpi. Për mu është ashtu. Me thonë ke pajtime që shumë, për ato vajza që ma në kratë. Ja, shumë normal, duhesh vetë me kanë e pavarur. A don me i pas drejtat e barabarta? Po, normal, po. A do t'i pasa? Po, normal. Që burrat po thojnë gratë s'mund me hyp në skela. Normal që... Barabarta. Po, ama jo, mirë është. Normal dytë me punu është shumë mirë edhe arritish diçka më shumë. Me qenë se je nonë, çfarë mendimi ki për vajzat e reja që buhen nonë në moshë shumë të re? Valla vajzat e reja pak. Qysh e sheh ti si nonë, syni jot dhe mendimi jot? Si, se di, vajzat shumë nuk është, nuk janë ma sikur qysh janë, qysh jena kon na, nuk janë ma. Qysh e sheh sot? Sa janë t'afta me bo nona në moshë të re? S'janë t'afta, hiç gati heqin shumë pak. Se unë i shoh vajzat e reja janë shumë, se di, veç kanë qef me dal, s'i intereson për shpi. Po jenë, apo jenë materialiste në ditë sotit? Po. Me këqyr a ka kartë mirë po. Po, qashtu janë. Qashtu janë. E ma herët në atë kohë qysh ka qenë? Atëherë u konë... Kanë guxu nashta s'u konë liria e tepërt? Atëherë normal, atëherë u konë pak ma ndryshe, janë konë senet ma... Janë konë ma të nalta, ma, ma janë tut. E tash jo, tash janë... Janë përzi krejt. Ja tash krejt. Ja sot heq. Faleminderit shumë për kohën. Edhe juve ju përshëndes, kalofshit mirë to. Gjithçka në rregull me burrin, mos me majt fshehtësira. Ja kthy fjalën s'ban hiç absolut. Po ma mirë me punu se me nejt n'shpi. Vajzat qysh jena kon na nuk janë ma. S'janë t'afta hiç gati heqin shumë pak. Se unë i shoh vajzat e reja janë shumë se di veç kanë qef me dal, s'i intereson për shpi. Tregon çka të bën të lumtur në jetë? Fëmijët, burri, familja, krejt. Që sa kohë je e martuar? Që 20 vjet. 20 vite. 20 vite. Tregon pak a vet a me mësit a qysh? Ja vet. Qysh u njoftu, tregon ma? Qysh? Jena njoftu qështu të sebep ma sebepit. Qështu të. Sa mendon që po kanë ditë sotit respekt? Çiftet mes vete, burrat e gratë. Mirë, për tjerë s'e di, për mu mirë shumë. Çka do të, cili është ai sekreti për me majt një lidhje të shëndosh? Mu kanë gjithçka në rregull me burrin, mos me majt fshehtësira, me di gjithçka burri. A duhet mi qëndru pas burrit apo me dalë m'ja kthy fjalën? Jo, m'ja kthy fjalën s'ban hiç, absolut. Se tha shumica më tonë kanë marrë gratat. Ja, ja. Janë bo komandanta gratë. Apo ka shka s'ka, ama për neve shumë mirë është. Mos me kanë mirë 20 vjet si shumë kanë bashkë. Cili pëlqen pe ma shumë? Valla, dytë jena mirë. Trego pak për veten në kohën e lirë, çka bën? Kohën e lirë, rri me fëmi, punoj në shpi. A punon i kështu? Po, punoj në Waikiki. Që sa kohë punon? Që 3 muj. Që 3 muj, a ke punu ma herët? Po, kum punu edhe te Lami, kum punu në firma tjera. Po, ma mirë me punu, se me nejtë n'shpi. Për mu është ashtu. Do me thonë ke pajtime që shumë, për ato vajza që manë krah. Ja, shumë normal, duhesh vetë me konë e pavarur. A don me i pas drejtat e barabarta? Po, normal, po. A do t'i pasa? Po, normal. Që burrat po thojnë gratë s'mund me hyp në skela. Normal që... Barabarta. Po, ama jo, mirë është. Normal, dytë me punu është shumë mirë edhe arritish diçka më shumë. Me qenë se je nonë.